Na merri lojër. O kos. 5700 veta o zio, çfarë ashtu? O samuraj, jo o zio, për zotë nuk i murë. Ballaj. Po se, C, qa C, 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 C. O çuna bën, o Marko, kët, o zio, a e di kush është ky Marko? Se unë me ty i maj men lojrat, të ka marrë i lojë herë me parfume në 5 e gjysë mjesi që të mora Luanin. Rë. Marko Milan, ha? Bravo, qa i djali, nuk e harroj Edhe atë. ati e zike i koft, ha? Rëp, Edhe nuk e harroj atë një djalin, që veç për atë shmanet lojën që më ka përpara- marrë me ty. Hajde thuj tash, Marko. E kujtoj për herë atëherë. O Marko, sa herë që të shoh, më kujtohet ajo loja. Rë. Bëni tatuazh. Tatuazha. Po s'ka gjujt ai shumë me bë tatuazh. Ador? A nuk u pile, dore ai. Ha? S'ka faj, dore. S'ka vaj me dori. Hajde, nënt lule. Hajde, hajde, e, ju që shani këtu, ju qifsha motrën, kush e shkruani gjë të vogël për zion ose për çdo edhe për në një kështu, ju Ja, ma qifsha pas rëp mund ka po pjell. deshte me mu, jam Ja me u foto, qifsha po, motrat, krejtve, kush e shkruan gjën më të vogël. Hajde çuna. 6 lule, Po, 6 lojë, lule. sot. Hajde, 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 Gjëra 6 ke lule. ikë në Dubai. Jo vlla, jam kamës. Në Valias 3, më fal. Në Valias 3, ke shtëpia vjetër. Hajde, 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 6 lule, o çuna, 6 veta. 04! Priqe për 3 o I dajo. rafshit, i erdhi ai i rafshit, marovi film. Po ju A Cezar, ka një lule, rafshit o koza? Po erdhi ai marovi filmin shumë. As lule rob, dini ju të Aleksit gjuni lule knema dha, se gjynar. Po çajni të bëma çuna, ja keni qi motrën muhabetit të bërë. Ku jeni tu i çu lek të vlla? O Donald, po qa më erdhëm në vones kotër? Watson! Që ja rob të bërë. Vesh me ardhë në Jul Cezari, rob. Po samuraj, ki morë pra? Po Jul Cezari, në ke tatuazh, po bë blog e kam. Nxire se mos e ke fshin. Jo, rob, që ku e ke? Mu më kopjon të gjithë ta zio që fillon me tatuazhe. Ti ke pas bërë Don Junior të parë. Po, rob, që ku e ke, nënë motrë shtu, sa kam fshirë, rob, Karamburg. A është në burg, a? Rob, kam burg nënë motrë. Sa të pa gjyta i atëherë o kos? Rob të motra o zio, kësa herë që vitëm gjutën nga 30 luana, po s'kisha pa në herë një time 30 luana, me thënë të vërtetën. rob. A kupton? U çmença më zio, më ka gjujt, më gjithë atë lek ka gjujt. Rob. U pata çmenë, i thash do të bëj tatuazh, se më pat kalum paranojë, bur. E kam bë për qefë, por ta kem kujtim, o vlla, se neve këtu e kena të lidh me jetën në TikTok. Si kam shi, o zio, rëp, ka 3 vjet ky që s'm gju më, rëp. As 100 lek. Besnik do me thonë. Luç. S'ka lidhje besniku, e burr, e kam bë se më ka respektuar, mo. Me të gju gjithë ato lek, kush është kush t'jep lek, se s't'japin imi lek. Si s't'japin lekë? Po kush t'jep lek, mër zio, e interesi. Ë? Lek t'jep veç në i shoku mirë, në i robi mirë. Bigjozi. Ish bigjozi. Po ti a ke respektu gjën në burg, ba bloku, nuk e di se çfarë burgu është, po unë veç di që është mbrëm. Hajde, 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 hajde. Ai, o zio, a ke qenë te Klevja që më thojnë këta? Po s'ke nevojë me fol tu, folin privat. E ja, të pyeta më. O çuna nuk e pyes, a shef që s'do të zio pyetje live apo blog. A të marrim audiencën e Klevjes tash? Jo, më jo, të pyeta, thash a kupton Ai ka është që që zotit mirë, është ka mirë, po po, po. mirë. Kaq pa kaq, vetëm kaq me thënë që është mirë me i thënë dhe njerëzve. Se Po po, pyes. shumë mirë. Kështu që o mirë o vllai. Shta është qartë një tu po? Çfarë dush ti, rë? Po e rafshit, Berish, Samuraj, Oco, Thol, Malo, DJ Pacino. Ema, o Swiss, Kristin, Albane. Po kjo çema, DJ Pacino ku është? Pompa, Çuna. prapa. Patëm 4000 share, a ja fusim edhe ka i herë, ka i share, pa Po, share. po, dhe nesh. Ja, më A share, do fusim edhe dy tjerë, zio, lozim kaçe. Apo s'ke qef? Ha? A, be pra, sa raf do të, po s'kam asnjë, më nuk gjy, po pse keni frikë me gjujt kundra Zios, po, po gjuni më burrë, se Frika dhe respekt janë dy gjëra të ndryshme, po da. Po jo më kanë ca kanë edhe frikë, thonë ai fort. Gjuni më dha ça frikë, gjuni më dha se s'jeni tu gjujt. Në lojë jeni tu gjujt. Hajde më merrni edhe mu i lojër. Hajde vetëm like. O çuna vetëm like, vetëm like, vetëm like. Jepini pak. Çike bëj po, po tul. Po, po, rob, direkt. O çuna, jepini pak. Asa, o zi, o rob, bëhem trup me ty. Sa herë që kam pas lozë me ty, më rob, shpiu, kam pas marr trupi jerë. Si Bruce Lee ma bon, shife, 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 shife qa po mbash botën. Ulu edhe i qikë të dori. Kam pompa të forta, rob. Ha? Rob, shpijet lodhin çto pompa. Ama men kur më ke pas ul herë në restorant të bë pompa, më vdekshin rob. Sa herë që shkoj te ai restoranti, më kujtohesh ti kur u fuç ata ajo dhoma të bë pompa që ja mor. Tu pat në lokali ç'a të bë ky Hajde kari. fa të të bëtë falet e. Hajde Alfa. Alfa që ti dishe ma qeraz kështu, hajde është me qeraz kështu. O luli, Dje, hajde ma. çuna. Po Ja merr Kosovë. njonin. Po çuna, bëni pak follow, të shkojmë nja 10000 follower, Ha? bëni pak follower. Falat bën dorë, jo. Se se di se kush je. Hajde, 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 bonus mision. Pse akauntin tjetër e ke? Ma kanë blloku live-in o bish deri nesër. Hajde, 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 o çuna vetëm like, vetëm like, vetëm like, vetëm like, vetëm like, vetëm like, vetëm like. Vetëm like o çuna, her tresh. Qa, Hajde, qa o gjoba legjend, ta o kishte user. dorë, nuk jam për ato gjoba, do të në Alfa. DJ Pacino, e o çuna, krejt bashk. Është i fort, nuk merret. Jo. Ka djem zotni sa dush edhe shtu në TikTok, rob shtëpi. Unë Alfën në TikTok e kam njoft. A rob të shtëpisë. Gëzoj shumë respekt për të. Ha, Gallaxhi? Po ja dhe djalë shumë i mirë atë rob. A shumë besnik. Bixhozi. Pa. Na zhgënjej Kosovë Alex, nanë e motër buk s'kena hongër pra. E, o zio, po si ka mundësi o burrë? S'kishin qa Buk me s'kena bë. hongër, ja ko keni Alfen, Tobiazi thuja ka nisë të kajtë edhe unë rob të shtëpisë. Një lloj. Ropta qajti Tobi, ropta. Po rob po edhe unë, e nanë e motër të dy, kurse Dori me gjithë Alfën, theshin rob ta jeni budallë. Dori më tha prit i herë, prit, tha, pale sa lek mund të kishe, sa lek ke fut ti. S'ka mundësi, tha. Qa ke, tha, vlla. Po për zotën e patë marrë me qef, mërkas. Nane motër, pra, kot humi, 01 humi, nuk është se humi një 03, 04. A lidhi, a dolën prej lojën. Jo, jo, dolën, po gjynafët tani, o zio, thena këtë vërtetën, mbrojtja e Kosovës është e, shumë e dobët, se sulmin e ka blindër, po mbrojtja është, nuk janë shumë të fortë. Kishte pak një mbrojtje më të fortë edhe kishte fitu. I boni tre gola Sllovakia, burr. Po sa mëraj. Po ne që ne humëm kot o zi, fitum 0-1. Thank you, Puka. Jo pul, Puka, po. Kur menon ti o zi se se mund të hyjë Shqipëria në botëror o zi? A? Kur menon ti që mund të hyjë Shqipëria në botëror? Kur të hyjë, unë do hyjë në Shqipëria në botëror. Unë them që do hyjmë në 2036. Kur i bie që është ai botërori tjetër? 2034 më duket. Në plak ne tonë janë për për një pjatë fasule, mu hap bysna për telefona e shtatë. Nuk kanë 2030, 2030. Jo, në 2030, 2034. Ja, unë besoj që në 2020 do bëhet në gjë. 2020. Pa ai, ai, është ai Armando Duka, vllai. Po, po, për zotën mirë, o zirë. O Zio, aty nuk marrin lë këta lojtarët e Aha. mirë, burr. Muçi është një nga lojtarët më të mirë në Turqi, këta se marrin kombëtare më Zio, a kupto ti? A, Samuraj, kimur. tu fut ca. Hasani është gart, gati për gjyt. Po, po, ka dalë zoti. Shumë rahat. Merja më në njoni, vidhja këtë lojë. Vidhja më në njoni. Ka ra fama Kozi, është akaunti i ri mër Kozi. Po, Omar baba. Shia. Po klimoj. Pra, po, po. po, shumë shumë faleminderit. Paolo, thank you Puka, Odi Brown, Emer, Tetova, Ron, Kristina, Patricia. A, si the? Pra pompa. A Muçi. ka ra fama koz? Jo, rob timi veta me akaunt të ri sa e kam hap akauntin. Seriozisht o koz? Rob sa e kam hap, shife sa follow ka. Po se je më i forti në të rënqë. Vllai neve nuk jemi të pavdekshëm o shoku. Hape, hape lojën. Level 16, level 16. Nivel gjë. Pse sa Pas hape ke lojën? filluar- Çfarë pas ke niveli je ti filluar- ti? A, a ke gjujt tua? Pas ke fillu edhe me gjujt. Po jam kanë qenë ca pikë kështu të vogla. Nivel 30 ke shku ti zior. Hajde çuna. Hajde vetëm like, po si ka mundësi më. Si shkoj 16 atë shpejt, s'liga pas në një në lojë të madhe. Qa zior. Hajde, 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 vetëm like, vetëm like, vetëm like. O shushi, o bablok. A më ke shkujt në privat o zemra vllajt. Do ta bëj vllaj jot storyn, rëp se kena harru e dak. Nënë e motër. Hajde, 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 hajde. O çuna nuk fut në live në me tjerë. Kështu që Hajde, hajde, Da po hajde. fut më me shqiptarë o koza kam marrë vesh, ha? Jo marrë po futem më zio, po me njerëz zgjedhëm më vllai. Rrim I për zgjedh, ha? Po të na marrin, të na shajnë, të na bëjnë më zio, ç'punë kena rëp. Jena rahat, i kena kaq edhe njerëzit që na ndjekin edhe për qef, s'është puna të kesh audiencë vesh. Qa i do më zio me hy me u sha me u bë varika. A nuk je lodh sa kohë ke ti që ke nejt jashtë ty në rëp. As diti me hy me krejt shta? Milot zot! Po privat, po na merri lojër. O Jam zhuti përdorë pikon, loca, o bro. privat, po na merri lojë herë. O zhuti na merri lojër. Në qarkullim, boro. Hajde, tet lule, tet lule, tet lule, tet lule. Tet lule, mër, tet lule, mër. Tet lule, mër. Shtat lule, mër, as lulet nuk i keni më, rëpta. As lulet nuk i keni më, qia motrën pill, më dha. Do të me heq dorë nga TikTok, o t'jo karin, dalim qezim copa, rëpta. Jo, për vetë rëp të shtëpisë ka ecë mirë. Jo më ti s'ke hy, ke kohë që pa hy, qa 1 milion pikë o kozak rëp. Po mirë. Vor ti Aleksi, por i milion janë shumë Po jo pak, më ti se do të kisha tani 10 sa e kam milion. hap më. E di më, po të pash më aty isha tu të parë. 1 milion pikë janë për çavës. Ti e ke me shit copa. Hajde, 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 erë tresh, ma merr njëri t'ja marrë Luanën. Hajde më çuna, ma merr njëri i loj më. Ma merr njëri i loj më nër tresh, më gjuj më në njëri më. Gjuj më në njëri në i gjatë fortë. O Kristian, Në privat, hajde më gjuj në njëri në i gjorë. Drejt zoti o vlla, shumë faleminderit Kristian. Hajde, o çuna, Nuk da. këtë bashkë, këtë bashkë. Hajde, o privat, respekte, gjuj më në njëri në i gjorë. Alex ti. Çuna dhe goca, po O ti Alex çoshi, ti follow. shkruaj pastaj në privat Si o keni çoshi. pa lojën E kam atë që harruar flitet këtë ti, se i shok. po dhe videot e bukura. Kristian Djali. Omega, mirë o zi, si je ti? A je mirë? U pau. O shoshi, o karter, ma meri loj o shoshi, nënë e motrë, ma bo Allah o shosh. Kam qenë Allah o shosh. Aman o shosh, ma meri loj t'ja marri Luan shtitër. O shosh, të lutem rëp. O shosh. Vetëm i loj o shosh, me rëp shpije po ma more i loj, keme më neru rëp, si ja marr Luanin. rëp. Amanër. Amanër. Aman, O bëri o me shosh. zi. O shosh, i loj me rëp shpijet ja marri luaner. Më kishe në erurët. I kishe ik troni shtitër. I them e gju ky ka gjë të mirë që e gju direkt, nuk të vonon. S'kam për zotin, s'ka gjë më se rri karë. Mirë, o bre, për zotin, mirë, keq, që zotin ka dashur. Dorez, dorez, o çuna, atë këtë ja kthejnë në Ti njëri. ke pas ti vlla? Këtë marrë në Jul Cesari. Hajde më çuna, hajde më çuna, i loj më në fund, bëjeni snipe më burrierë. Bëjeni më snipe ta marrim i luaner, centëm centër. Yes, brother, new account. Bë bëj atë doresët. Gjuhë, ktheje më në njëni i loje, burë, se si keni gjë aq pikë. Gjuhë më në njëni, bat! Already. Futja më në njëni. Ah, mërë. Apet, O bëj Kristian kombat. Plaka, rrit zotin me çat kesh, Paulu, o Tërmet, Kiara, Papo, Ati. Është i ladhë më dërë, përfundimisht ky këti pas ka vdek për roman famë. Po s'gjujnë mërdzio kundra te, mër vlla im, o burr. Si kam për të bërë njërë? A, për verë, a? Hajde, hajde zio se kena me ta lidh zhivën në rëpte motra, se do i fut na TikTokut me kokë rëp. Ju që jeni nëpër TikTok, në xhiro, në qarkullim. Ngjoni shtu, pik ajri s'keni me pa më rëp, dritë dielli s'keni me pa me sy. Keni me pa. O bë bë, ma merr i lojër. I e Dritë fut dielli seriozisht s'keni në me pa. lojë, domethënë. O Eduard, O privat, hajde, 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 Karina. hajde, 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 hajde. Është i Omega, fortë. Orci. Po çuna më duhen 6 si ato kështu, 5 pikshat, që është ajo dora që bën kështu. Kristian Djali! E pse s'kan me pa hajro kos do kthehesh fuqishëm, a? Do kthehem fuqishëm adak, po shumë fuqishëm. Ue, që është bot? A e në gjonë, O a që? James. A James i këtu? Na bo follow o James, se na me account të rirë. I ke bo blok. O Kristian, Po se kam pas mur, më, unë këtë adresën e kam pas njerëz tjerë më mur. Peqinci e ka pas, o vlla. Kush e ka bë blok më vlla? ta që është më për këta të kalzo direkt në me motër, shit. Po jo më vlla, se tani s'mund t'i bëj unë. Nërë, London! O bë bë, o Nort, o s'mund t'i bëj unë blok James Bondit, o vllai. Ka i, a jem Shqipnia janë e, orti. O Pazin, ku je? O Nërë, O Pazin, a merri loja ka Pazin. dasht me të lujt rëpt. A ti them Nortit Ale na i më marr. dalim, dil nesër e shisha rëpt. Dil se na bo vllezën. Nuk ka mo biqos kur gjaj, jena rahat. As dori, as unë, as kërkush. Jena ra rahat shtesh. Tiron, mor kam 2 muaj, thot. Qa thua, re? Kuala la kamerë, pse di, dori e di la kamerë. O bë bë, edhe ej, o çuna tre Një lule, tre avlima, lule, tre ne, lule, thot tre dori. lule. Tre lule, tre veta më burr. Tre lule, o shoshi gjue lule në burr. E kam shokat. E ce ce ce, ce dy lule. Qia rap në pjetë. Bo. Se kape për tresh në gos? Rëpt as për treshin, as për dyshin. Ku ishe ti para një jave? Nor! E di, e di për ku thut, ai veni. Qa bëhet çu, thotë privat, kara. O pazina, na kthe do t'i lojmë. Rëp s'ka lon një mër njeri pa i thona ma ktha, ma ktha, ma Po du ta ktha, marr s'ka me rëp, si e pa ta marr Luanin, s'kam për ta lënë, o shok. Ku ti kujto se ke me shpëtua? Një lojë ta humësh ti o bishe, si pa dashje. Po Kristian, Një TikTok t'ja fusin në njoni, bap, mbledh trunin. Një dyruar i fituar më zio. Sa pik janë? Së 4500 veta. O çuna dhe 500 veta shkoj 5000 follow. Bëni pak o burr. O Kristian djali, t'rujt E, zoti. ej, boni dhe Zion, se dhe Zion është me account të ri, jemi të dy me account të ri. Boni dhe mu dhe Zion, të dyja krah. Do vi ndë njërit ja marrë lojën. Ku është ai ujku shijakut, më dha, se kam pa më çuna rë. Shikut njerët me llapës, tash si e si të rritë me djetë. Na ka marrë malli për çat gjeneralin atë. Ka 700 vetë, thot kam 4.5 k. Jo, Ka thash kam 4.5 kat, jo, thash kam follow, o vlla. Jo live. Ujku është bërë çun tamam, thot njoni. Qa thua, re? Ama lale, do vi. Ama lale. Po Nazar. E, kara, kara, audienca bish po. Do ta ngrejmë o blaku, s'kena ça me borë. Është kur mbyllet akaunti, Zio e di rë sa e vështirë është. Apo Zio, ta e din të lehtë se u mbyll akaunti dhe a kupton? O b b. Po Nik Xhuxhi nga bëhet. Nga bëhet ai Niku, ai i shkurtri e Zio. Ai Xhuxhi. Për zotin me tonë drejtën, kam pas marrë në telefon shumë njerëz për ma e pa, se ka është, po s'më ka thonë kërkush kontakt. Se jam merakos, jena merakos si vllazni, si kushëri, si shok, krejt. Kena pas dasht ma e dit, me tonë drejtën, e plasin ma e dit, dum. Dum ta dim Niku, thirreni Nik Xhuxhin. Jena mërzit si tre. Live e ke, ata marrim live, rë. Ha? Ata marrim, rë, pta jo. Bravo. Jo, më më pyes ty e vlla, po the ti. rë. Po si jo mërë s'ka s'jam lidhje unë, se ti ke TikTokun tanë, ti jem shpitan, unë jem shpitej. Po jo, mirë më vllai, ça lidhje ka jo, po unë të pyes ty më vllai se Zotin unë sa kesh, o Normal që do të pyesim, këtë do fusim Po live, dua, do të fusim njerëz Anila, si o Karina, si do. Tërma, Genar, o Adi, o Qetësi, Gardiol, Alex Tim. Shumë pas karaki, Kosovë, ku jo. Jo me account të ri, rë, po edhe kundra teje pastaj. Është pak problem, ha? Ata marrim atë o Zio. Po qa do me bo me ta? Po du me e pyet më dha, do do t'i bëj pyetje si do t'u dukte vetja po të ishe 2 metra.